Me fjalët më të mira, Vjosa Osmani po ja atribuan Ibrahim Rugovës meritat për shtetësinë e Kosovës. Por partia që ish presidenti vetë themeloi, nuk ja besoi pasardhësve të tij UKS e Teutës kandidimin për deputet në zgjedhjet e 6 tetorit. E kjo po ndodh për një arsye. Ka qenë vendim i përbashkët i yni me zonjën Teuta Rugova. Këtë përgjigje Osmani e bëri nga një vend historik të cilin bashkë me kolegë nga partia e vizituan me shkaskët të shtun. 29 vjetorin e kushtetutës së Kaçanikut e shënua në shtëpin ku dikur mbaheshin mbledhjet e një lëvizjeje shqiptare. Këtu jo vetëm që presidenti Rugova me bashkëpunëtorët e tij kanë punuar për të ndërtuar idenë e pavarësisë së Kosovës, për të ndërtuar përkrahje popullore për këtë ide, por mbi të gjitha, nga kjo shtëpi ka kumbuar zëri i Kosovës nëpër botë. E më pas mësyu Kaçanikun, ku këtë datë doli ta kujtoi edhe ky i moshuar që ishte pjesëmarrës i ngjarjes së 7 shtatorit 1990. Ani pse me vështirësi qëndroi për një kohë në këmbë në nderim të himnit të Rugovës. Ndërsa mori lëvdata nga njerëzit e LDK-s. 30 vjetë për punën që ka bërë njerëzit që mbetet simbol, a ka mbibë jo vetëm këto përbetë. Në mesin e mbështetësve në këtë tubim ishte edhe njëri me nevojat e veçanta, me të cilin bashkëbisedoi vet Osmani. Devotët e tua, kështu, shka ko ti fillimit e mbarim, kështu i përcjellë. Këtë i dhe gjithë qytetarve, gruaja që synon krijon e ekzekutivit, u premtoi qeverisje ideale nëse i fiton zgjedhjet, por nuk i harroi akuzat për pushtetet e deri tashme. Arsim që ke shpërdorët për politikë, shëndetësi që shkatrohet për politikë, shëndetësin e kemi të sëmur e universitetet e paditura. Pas gjithë premtimeve e akuzave, u morë me mesazhe paqeje.